Ministrja Ogerta Manastirliu tu bo takim me këto mësueset e gjuhë letërsive, se ku i dihet se janë zgjedhjet tashi mos rrëshkasin, mos devijojnë nga rruga e drejtë. Ha më pra mo. Aksion! Shyqyr. Atëherë jo më kot ju kam mbledhur sepse, siç e dini, fushata zgjedhore është çelur zyrtarisht dhe ju do të jepni kontributin tuaj si në mësimdhënie ashtu edhe në fushatbërje, domethënë sepse në fund të fundit po ju mbajmë me rroga dreqi e mori se ka hallexhinj sa të duash që kërkojnë vende pune, sidomos në këto kohë që kanë ardhur, që s'ka shtete, jo po. Nejse, le të dalim në temë, kush nuk do që të përfundojë, për shembull, si te ai filmi po ta keni parë me doktor Bardhylin që bëhet mjek ai çun i ri edhe e çojnë në degdisje nga maja e malit. Edhe ju, në qoftë se nuk ju pëlqen të jepni mësim për shembull në shkollat e Tiranës, mund të përfundoni në një Vermosha, në një Konispola, andej nga zbret dhia me frenadore, që ta keni ja 3-4 orë rrugë në mes të Acarit dhe të shkretëtirave, që kështu që me kujdes në 11 maj, që të mos Na, na, ashtu. na, stop, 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 stop. Edhe Pse po çfarë thash? Nëse çfarë nuk the, po hajde deri ka fillimi. Po më mirë, hajde. Aksion! Atëherë,